Për lëvizjen socialiste për integrim, futja e numërimit elektronik në ligjin elektoral nuk është zgjidhje për t'i dhënë fund proceseve zgjedhore të kontestuara. Nëse pritshmëria është që me numërimin elektronik do na dalë rezultati i zgjedhjeve më shpejt, kjo nuk është domosdoshmërisht e vërtetë, sepse problemet në administrimin e numërimit, procesit të numërimit janë përgjithsisht vonesa që shkaktohen nga motive politike. Dhe numërimi elektronik nuk është gjë tjetër vetëm se do vonohet ndezja skanerit. Pra nëse është vullneti për ta vonuar, do ta vonojë, nuk është ky diskutimi. Përfaqësuesi i kësaj force politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Ylli Manjani jep disa propozime për ndërhyrje në kodin zgjedhor që sipas tij mund të japin rezultate konkrete për përmirësimin e proceseve zgjedhore. Më shumë se sa numërimi elektronik, ne mendojmë që është një çështje organizative dhe kemi propozuar në Komisionin e Reformës, por që nuk u mor parasysh. Kemi propozuar që të rritet numri i ZAZ-ve. Pra nëse vërtet duam të shpejtojmë procesin e numërimit, atëherë duhet ulim sasinë e votave që është për të numëruar në ZAZ. Me qëllim që të administrohet më mirë procesi i numërimit dhe kjo domosdoshmërisht teknikisht është më shumë garanci drejt nxjerrjes më të shpejtë të rezultatit sesa mënyra e numërimit, që është elektronike ose jo. Manjani më shon ide se në zgjedhjet e vitit 2013 numërimi elektronik nuk duhet të aplikohet në të gjitha komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve, por ai të nisi projekt pilot, i cili të shërbejë si test për zgjedhjet e vitit 2017 në të gjithë vendin.